Mediat kanë një rëndësi jashtëzakonisht të madhe në aspektin e mbledhjes së informacioneve në raport me ngjarjet që ndodhin jo vetëm në Kosovë, në rajon, po kudo nëpër botë, dhe ato informacione të cilën i mbledhin do të thotë në përditshmërinë e zakonshme, do të thotë ato i mbledhin dhe i plasojnë ose i bëjnë publike, do të thotë tek lexuesi, tek shikuesi, me qëllim që të krijohet mundësia që opinioni publik të njoftohet rreth ngjarjeve të reja të cilat ndodhen jo vetëm në Kosovë, në rajon, në kontinentin e Evropës, po kudo nëpër botë. Mediat gazetarë, sidomos ata lumtues, jo në pak raste do thotë duke qenë edhe kredibil do thotë në punën e tyre operuese, në punën e tyre profesionale, dhe me hulumtimin edhe punën, angazhimin që kanë bërë në zbardhjen e rasteve për të krijuar mundësi, do thotë jo vetëm për të përçuar informacion tek publiku, po edhe veprimit e tyre do thotë jo në pak raste kanë qenë do thotë në përputhje plot me interesin publik. Pra të qenurit gazetar, do thotë, nuk është thjesht vetëm për të sjellë informacion në raport me ngjarjet të cilat ndodhin aktualisht në Kosovë, po edhe në raste për shembull ku konsiderohet që mund të dëmtohet interesi publik për shkak të veprimeve të papërgjeshme të individëve, të organizatave, qoftë partive politike, qoftë apo institucioneve të nivelit lokal apo të nivelit qendror, qoftë edhe kompanive të ndryshme të cilat për qëllimi profiti personal të asaj kompanie të caktuar mund ta dëmtojë do të thotë interesin publik. Siç e kemi rastin konkret, një shembull sa për ilustrim për të qenë si element argumentues në raport me temën që po trajtoj. Para disa ditësh do thotë në spitalin e Gjilanit do thotë është angazhuar do thotë nga bordi operues, do thotë nga menaxhmenti i spitalit rajonal të Gjilanit, do thotë një kompani private e cila do thotë nuk ka qenë profilit për t'i furnizuar me oksigjen do thotë pacientët të cilët ballafaqohen me problemet e tyre shëndetësore, sidomos ata që kanë qenë me përcjellje me virusin do thotë korona. Dhe në rastin konkret do thotë siç dihet do thotë gazetarët e një mediumi privat, siç është televizioni Koha, e cila me punën e tyre do thotë dhe angazhimin e tyre profesional do thotë e kanë bërë publike që është angazhuar do thotë nga menaxhmenti i këtij spitali një kompani e cila nuk është e profilit profesional të punës për t'i furnizuar do thotë me oksigjen do thotë i cili do shërben do thotë për pacientët të cilët janë me COVID-19 të shtrirë në kodët të këtij spitali. Dhe në rastin konkret për shkak të bërjes publike të këtij informacione dhe reagimeve do thotë që ka prodhuar do thotë në opinion që faktikisht kjo ka qenë do thotë skandal ku në këtë rast është dashur që të reagojë dhe prokuroria e shtetit për shkak se do thotë me vëdijet plot do thotë potencialisht është zhvu në rrezik do thotë interesi i atyre qytetarëve, atyre pacientëve të cilët faktikisht do të mund të shkonin do të mund të prodhon do thotë dhe pasoja do thotë kapitale, siç është rasti konkret për të prodhuar dhe vdekjen, po të krijoj, po të vazhdoj do thotë në përdorimin do thotë e atyre gjërave, lëndëve të cilat nuk kanë qenë do thotë në përputhje me nevojën dhe kërkesën që kanë pas pacientë dhe spitali do thotë rajonal i Gjilanit. Pra do thotë reagimi profesional i gazetarëve hulumtues të këtij mediumi privat, jo vetëm në këtë rast, por në shumë raste të tjera, thjesht krijon mundësinë që të vihet në pa dhe të bëhet publike në raste kur individ apo kompani apo një individ të pushtetit që janë në krye të institucionit qoftë nivelit lokal apo të nivelit qendror, ku veprimet e tyre do thotë nuk shkojnë në dakordim me interesin publik ose interesin e vendeve të caktuara, atëherë do të thotë për shkak të reagimeve dhe për shkak të publikimit të këtyre lajmeve, të këtyre informacioneve, jo në pak raste do thotë qoftë parti politike ose njerëz të pushtetit në nivel lokal dhe nivel qendror, qoftë edhe kompani të cilat kanë qenë të implikuar për interesat e tyre, do thotë të cilat kanë qenë të përfshirë në raste të skandale të ndryshme, do thotë janë detyruar që të tërhiqen për shkak të reagimit që është bërë më vonë dhe nga institucionet e tjera dhe nga opinioni publik. Me një fjali përmbledhës do të thotë puna e gazetarit duhet të vlerësohet, duhet të çmohet, sepse
ata nuk janë thjesht vetëm në kuptimin për të përcjell informacione, për të kurreshin e opinionit publik në raport me gjërat që ndodhin aktualisht në Kosovë dhe kudo në botë, mi po edhe për të ndihmuar jashtëzakonisht shumë pozitivisht në aspektin e ruajtjes së interesit publik në rastet kur konsiderohet që institucionet caktuara dhe njerëz të papërgjeshëm, qoftë edhe sidomos njerëz të pushtetit, kur bëjnë veprime të cilat janë kundërligjore, të kundërefektshme në raport me interesin publik, po në raport me interesat e tyre.